Nisur nga të rekja vëmëndjes nga instansat e larta për masat që duhet marim për fest në vitit ri, kërkohet nga ju bashkëpunim i strukturat bashkive Durrës, Kruj, Shijak, qëndra spitalore, qofte Krujës dhe Durrësit, shërbimi zjarfikës në këto bashki, OSHE-n, Doganën, AKU, drejtoria detare, autoritetet përpërvar Durrës, policit në qark, me qëllim realizimin e bashkëveprimit dhe bashkërendimit të masave veprimeve policore për të garantuar shërbim të lartë profesional ndaj qytetarëve. Gjithashtu, në kuadër të këtyre masave, dhe kërkoja që nëpërmjet drejtorisë vendore të policisë në qark, mbajtja një kontakti të vazhdueshëm, një angazhim total në punë gjatë festës së vitit të ri. Përmes këtyre masave, do të synohet garantimi i rendit dhe i sigurisë publike në të gjitha ambientet ku qytetarët do të festojnë festat. Garantimi sigurisë rrugore dhe me standarde, sidomos në aksin rrugor porti Durrësit Tiranë, porti Durrës Fier në vazhdim drejt jugut, ku do të kemi shtim të lëvizjes së automjete për shkak të kthimit të emigrantëve, menaxhimin profesional dhe i shpejtë i fluksit lëvizjes në pikën kufitare të portit Durrësit, terminalit të tragedve, si dhe garantimi një shërbimi policor me standarde të larta. Kjo është kërkesa jonë për ditët të vijim, veçanërisht për natën e ndryshimit të viteve. Shembullin e mirë ka dhënë policia në qark, që me gjithë strukturat e saj ka kaluar në shërbim të përforcuar, me qëllim parandalimin dhe goditje në kohë të çdo situate kriminale, menaxhimin e fluksit të kthimit të emigrantëve në pikën e kalimit kufirimit, terminal targete, si dhe parandalimin e aksidenteve rrugore. Drejtoria vendore kufirit dhe emigracionit, nisur nga shtimi i fluksit të lëvizjes qytetarëve në pikën e kalimit kufitar të portit, të marrë të gjithë masat për kontrollin e kufirit, menaxhimin e fluksit të tyre dalje të shtetësave dhe automjeteve, shmangën e rradhëve, kontroll më të shpejt dhe me standarde duke bashkëpunuar ngushtë dhe me shërbimin doganor. OSHE-ja kërkohet garantim dhe furnizim me energji elektrike i të gjithë banorëve. Reagimi më i njëshëm për zgjidhjen e defekteve, avarive të mundshme brenda një kohe sa më të shkurtër. Grupet e gatshme në mënyrë të veçantë të shikojnë fiderat që furnizojnë hidrovore, spitale, objektet e rëndësishme administrative deri në furnizimin alternativ me dy drejtime. Spitalet rajonale, ai Durrësit dhe i Krujës, të marrin masat plota që personeli mjekësor të jetë në krye të detyrës për çdo të papritur që mund të ndodhë. Në veçanti, reparti i urgjencës të jetë me personel të dubluar dhe në gatishmëri të plotë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit Durrës ka barë të rëndë në prag të ndryshimit viteve. Inspektorët AKU-s të jenë të gjithë në teren për të parandaluar rritjen e çmimit, por njëkohësisht dhe për rritur sigurinë ushqimore, si dhe të verifikojnë çdo ankesë të bërë nga qytetarët në lidhje me produktet ushqimore. Të forcojnë kontrollin ushqimor në doganën e Durrësit e tjerë, pasi e dikton AKU-n një ngarkesë e madhe si përgjegjësi, si volum, e llojshmëritë të produktesh, si dhe vigjilencë ndaj tendencave për abuzime me sigurinë dhe cilësinë e ushqimit. Kërkohet kontroll jo i zakont, por i imt, i detajuar, i përqendruar në çdo treg, individ tregtimi e njësi prodhimi ushqimore, pikë importi e magazin doganor që funksionon qartë. Drejtoria rajonale e tatimeve Durrës të vazhdojë aksionin kundër informalitetit. Shërbimi zjarfikës të jetë në gatishmëri dhe të ushtrojë kontrole për marrjen e masave kundër zjarrit për parandaluar çdo rast aksidenti kundër zjarrit apo fatkeqësi tjetër. Kapteria Port Durrës të marrë gjithë masat për menaxhimin e regjimit të lundrimit në portin e Durrësit, kryesisht tragedive që kanë këtë linjë. Drejtoria e usjet kanalizimit Durrës të garantojë furnizim e ujit të gjithë banorëve dhe të ketë reagim të menjëhershëm për zinë defekt avarive të mundshme brenda një kohe të shkurtër. Duke përfunduar, ju uroj gëzuar vitin e ri, sa më shumë bashkësi dhe lumturinë familjes tuaj. Disa të tjerë të jenë në gatishmëri.